Por ama në fjalën e tij, dy orëshe, ka refuzuar të pranoj kontributet e opozitës. Madje i ka anatemuar dhe ka harruar që ishte Partia Demokratike që nënshkroi marrëveshjen e stabilizim asocimit, ishte ajo që liberalizoi vizat dhe punoi për marrjen e statusit vendit kandidat dhe ishte Rama ai që në 2013-ën pengonte me gjitha format dhe mënyrat marrjen e statusit të vendit kandidat sepse nuk jepte konsensus për miratimin e paketës ligjore prej 5 ligjesh që do i hapte rrugën marrjes së statusit vendit kandidat. Apo jo, kanë qenë kodet rrugore kurdhor, ligji për prokurorin dhe ju si likimi ka qenë për çështjen e këshilltarëve të Fierit dhe pati dhe bojkot nga ana e Ramës në momentin që ishte në opozitë. Pra kemi një hipokrizi totale, cilën Rama kon ta shfrytëzoj. Derim tani, Bruna ka folur dhe ka thënë që majoranca ka korur suksese, reformat janë të mrekullueshme dhe këto do i hapnin dyert të Shqipërisë për mbëje. Ku janë reformat? Reformat janë dështuara dhe ku Shqipëria sot në situatën që është dhe Shqipëria është dështuar pikërisht nga kjo qeverisje dhe Rama tani në momentet e fundit të vitit fundit të sundimit ti kërkon në që të bëj bashk fajtore opozitën, e cila e ka dhënë kontributin e saj. Çdo herë, jo vetëm me deklarata, ka miratuar të gjitha ligjet që të kanë bëjnë me integrimin e Shqipërisë në BE. Ka kërkuar madje respektimin e të gjithë direktivave të BE-s të shkelura me dyja këmbët nga Rama. Rasti i inceneratorëve, për shembull, është një shkelje me dyja këmbët i direktivave të BE-s për politikën e menaxhimit të mbetjeve të ndërmarrë nga qeveria shqiptare, parashikuar dhe në strategji, sikurse dhe raste të tjera. Dhe jo vetëm